Forca turke të sigurisë arrestuan agentët iranian për të cilët Turqia thot se po tentonin të rrëmbenin një disident iranian. Videoja e arrestimit të kryer në tetor u shpërnda gjerësisht duke vënë në pozitë vështirë Teheranin. Incidenti vjen ndërsa Irani dhe Turqia janë në një luftë në rritje për të zgjeruar ndikimin e tyre në Kaukaz. Pajisjet ushtarake turke dhe izraelite ishin një etike për forcat e Azerbajxhanit në betejën e tyre për të larguar ushtrinë armene vitin e kaluar nga enklava e Nagorno-Karabakut, një konflikt që analistët thonë se dobësoi ndikimin e Iranit në rajon. Now the Israeli-Azerbaijani ties are closer. Tani lidhjet izraelito-azerbajxhanase janë më të ngushta, lidhjet e Turqisë me Azerbajxhanin janë shumë më të ngushta, duke krijuar një realitet të ri gjeopolitik në Kaukazin e Jugut, në të cilin roli i Iranit është zvogluar, ai i Turqisë është rritur dhe Rusia ka marrë rolin kryesor. Të gjithë këta faktor e kanë rritur pakënaqësinë e Iranit, thot Galip Dalai, ekspert i organizatës Chatham House. Irani tani po kundërpërgjigjet dhe ka shtuar përpjekjet e tij diplomatike në rajon. Në tetor, Teherani zhvilloi stërvitje ushtarake për herë të parë në disa dekada në kufirin me Azerbajxhanin. Tani Irani po i bën trysni Azerbajxhanit. Marrëdhënie diplomatike midis Iranit, Armenisë dhe Rusisë në lidhje me Kaukazin po bëhen më të ngushta. Irani po zhvillon stërvitje ushtarake pikrisht pranë kufirit të tij me Azerbajxhanin. Pra, mund të themi se ka tension në rajon që do të jeti qëndrueshëm në planin afatgjat, thot Ozgur Unlu Hisarçikli, eksperti i fondit German Marshall. Në shenjë mbështetje, Turqia mbajti stërvitje të përbashkëta ushtarake me forcat azerbajxhanase pranë kufirit iranian pas shfaqjes së forcës nga Teherani, duke nënvizuar rëndësinë që ka Turqia për Azerbajxhanin. Thellimi i lidhjeve ushtarake të Turqisë me fqinjin lindor të Iranit, Pakistanin, po e shton gjithashtu shqetësimin e Teheranit, thon vëzhguesit, duke nxitur tensionet sektare. Turqia dhe Pakistani janë vende myslimane të sektit Suni, ndërsa Irani ka një popullsi kryesisht shiite. Teherani po vëzhgon me shqetësim thellimin e bashkëpunimit ushtarak mes Pakistanit dhe Turqisë, si dhe midis Turqisë, Azerbajxhanit dhe Pakistanit. Dinamika e politikës më të gjerë rajonale në linjën e mesme nga Irani perceptohet dhe analizohet nga këndvështrimi sektar shiit, thot Zaur Gasimov, studiues në Universitetin e Bonit. Ekonomia në krizë e Iranit varet nga tregtia me Turqinë dhe kjo, thon analistët, e lejon Ankaran të mbajë një qëndrim të fortë ndaj Teheranit.